Është mbyllur sot kampionati i tenisit të kampit një javor të qendrës Kennedy në Korç. Gjatë një jave, fëmijët e qytetit kanë marrë mësime tenisi nga trajner profesionist. Ky është viti i dytë i organizimit të këtij lloj kampi. Trajnerja e tenisit, Ashley Adili, thekson se interesi i fëmijëve është i madh. Ky është viti i dytë që ne po organizojmë një kamp tenisi dhe është një kënaqësi për mua që ta bëj këtë përsëri. Disa fëmijë që i kishin vitin e kaluar, por gjithashtu kemi edhe fëmijë të rinj dhe shpresoj që të kemi një vit të tretë, të katërt, të pestë që fëmijët të kenë mundësi që, si thua, të rriten aftësitë e tyre. Këtë vit ka pasur një numër të lartë kërkesash nga fëmijët, pasi është rritur dhe mosha e tyre nga 10 deri në 14 vjeç. Mendoj që është një interes i lartë nga fëmijët këtë vit. Është një numër më i lartë se vitin e kaluar, por edhe për shkak sepse si thua, rritëm grup motion. Për mua duket sikur ata po kënaqen jashtë mase, po mësojnë aftësi të reja, gjithashtu po mundohen që të shijojnë edhe kampionatin. Java kalovi shumë e bukur, mësojmë shumë gjëra të reja. Ishte një eksperiencë që nuk ta haroj kur. Pëlqen, po akoma nuk e kam menduar nëse ta vazhdoj më tej tenisin. Kalova shumë bukur, ishte një eksperiencë e mirë, gjithmonë kam dashur të luaja tenis, se shikoja shumë televizor me babin, jam fasi zjarrt. Në fund të kampionatit amator do të ndahen edhe çmime përfituesit si raketa tenisi, veshje dhe materiale shkollore.